Elvana Gjata, Jonida Vokshi dhe Bes Kallaku as një mbështetje për Ilnisën në Big Brother VIP Albania 3. Ilnisa Agolli, edhe pse punon si gazetare, për të gjithat që nuk e din, ajo ka mbaruar regji teatri në Akademinë e Arteve. Madje Ilnisa ka qenë në të njëjtin vit me Bes Kallakun, Jonida Vokshin dhe Elvana Gjatën. Por teksa gjatë prezencës e Ilnisës në Big Brother VIP ka patur shumë mbështetës, ajo që na bën përshtypje është fakti se asnjë nga shoqëria e akademisë nuk e ka mbështetur. Edhe pse kanë qenë gjatë gjithë viteve të shkollës, as Besi, Jonida dhe Elvana nuk kanë reaguar dhe nuk kanë dhënë një mesazh për mbështetur Ilnisën as nëpërmjet postimeve, as daljeve publike. Ndoshta mes tyre do të ketë një hatërmbetje të vjetër ose gjërat mes tyre nuk mund të jenë në një shoqëri të mirë.